heqja e vizës së Sali Berishës nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka ndodhur në vitin 2019. 2018, në fundin e 2018-s, në fillim 2019-s, kur dogjen mandatet për publike u bë më vonë. Po, viza ju hoqë në 2018-ën dhe është një proces i iniciuar nga administrata e presidentit Donald Trump, i cili është njeriu më antisorës në gjithë planetin. Mm-hmm. Pra, konflikti politik, diplomatik i Soros me Donald Trumpin njihet botërisht. Po. Të gjithë protestat anti-Trump kanë qenë të financuara nga Soros. Tani, njeriu më antisorës i heq vizën dhe fillon procedurën e non-gratës për Sali Berishën. A mund të ma bëj njëri lidhje se ç'lidhje ka tani mafia Sorosit, kur kundërshtari më i madh i Sorosit i ka ndërtuar këtë proces Berishës. Dhe për këtë arsye mendoj se shpjegoni ju zoti Spahiu, domethënë lidhjet që bën zoti Berisha mes George Soros, Edi Ramës, Yuri Kim. Përse bën një lidhje të tillë? Në kundërshtrimin tuaj. Këtë përgjigje do e marrësh kur një nga kolegët tuaj të ketë kurajo dhe të pyesi Sali Berishën për vendimin e gjykatës franceze, të cilin një vit mbajtin këmbë faltoren me padinë se çfarë do ndodhte dhe paditi sekretarin e shtetit Blinken. Tani të dali dikush nga ju, sepse ju i shkoni gjithmonë në konferencë shtypi zotit Berisha. Si s'del dikush ti thotë zotri, a mund t'na lexosh pak vendimin e gjykatës franceze? Ai që do ketë kurajon të marri një kopje të vendimit gjykatës franceze, do marri edhe përgjigjen ligjore, juridike, politike, diplomatike për rrethanat e kësaj çështje, të cilat nuk kanë fare lidhje me mafian Soros, siç ndërtohet kjo alibi. Pse Franca, pse Anglia, pse Berlini, pse Brukseli, pse Washingtoni kanë të njëjtin qendrim? I ka blerë një njeri. Po mira, mund të më dali një demokrat dhe të më thot një gjë. Që ka që pasur që në ka kë njëri, sa bleka Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Anglinë, Bashkimin e Europian, gjysmën e planetit dhe nuk bleka Berishën dhe Ilirmetën. Pra këta dy janë më të ndershëm se gjysma e planetit, këta kanë alergji nga leku, këta nga paraja, që nuk u blekan prej ti. Pra unë mendoj që nuk funksionon dhe kush ka mbaruar 4 klasë fillore e kupton që e gjithë kjo alibi nuk ka fare bazë logjike apo faktike. Ju falenderoj shumë zoti Spahiu për intervistën. Faleminderit. Ishte kënaqësi.